Kërcnim vetëm pse ishte shqiptare. Ju ndalua fluturimi. Të qara para 12 milion djekësve në Instagram. Këngëtarja shqiptare me famë botërore Blita Regja, e njohur si Bebe Regja, së fundmi ka pretenduar se punon si linjës ajrore e kërcnoj se ishte shqiptare. Si pas deklaratave të saj, ajo fillimisht u pengua të hipte në aeroplan në Mini këtë dilë. Si pas medjave gjermane, këngëtarja shqiptare që ju drejtua fansave të saj në rrjetin social Instagram me një video mesaj duke thënë se Lufthansa më kanë kërcnuar, sepse mendova se agenti sigurimit ishte shqiptar. Unë folja me të në Shqip duke pytur se ku mund të marrë biletën time dhe tani ai më ndalën fluturimin. Si pas deklaratave të saj, 34 vjeqarja e ka pyetur punojnësi në gjuhën Shqipe se ku mund të merrë të biletën, ku në vend të ndimës, ajo me siguri mori vetëm në refuzim. Regja, para 12 milion djekësve të saj në Instagram, me lot në sy, akuzoi punojnësin për një krim urrejtje dhe tha se ishte abuzuar mendërisht. Tutje, këngëtarja me famë botërore, tha se, unë besoj se kjo është një krim urrejtje, sepse jam shqiptare. Nuk më lente t'ja merja emrin. A i vazhdoj të më abuzon të mendërisht për të më bërë të ndiesha si kur a i të ishte më i fuqishëm. Asnjë nga gratë në Lufthansa nuk hyrje apo tha diqka. A i nuk donte të më jepte emrin e ti, por sa po kuptova se a i punon në ATSG, një kompani shërbimi për kontrolin e dokumenteve të punësuara nga Lufthansa. Linja ajrore gjermane kishte thënë se po përpiqet të zgjidh çështjen shpejt. Kompania tha se nuk toleron diskriminimin. Ne kemi kontaktuar me Bebe Regjën dhe jemi në kontakt të drejt për drejt me të për të kuptuar situatën, tha një zëdhënës. Si pas Mynherë Merkur, edhe 34 vjeqarja ka njësur normalisht fluturimin. Këngëtarja më pas u drejtua sërisht përmes Instagramit nga SBA duke thënë se nuk kam qenë kur ka që lodhur emocionalisht. Lufthansa më kontaktoi drejt për drejt, por unë i këshilloj fuqimisht që të bëj një hetim të plot për të zbuluar se kush është njeriu që ka abuzuar me pushtetin e ti. Më vjen keq, nuk mjafton. Së fundmi, Bebe ka bërë edhe një mbishkrim në Instastory duke thënë, faleminderit për të gjithë ata që më dërguan mesazh dhe treguan shqetësim. Mbërrita në shtëpi e sigurt, faleminderit Zotit, unë dua të ndaj diçka që më ka bërë një buzëqeshje në fytyrën time sot. Këngëtarja shqiptare me famë botërore, para pak kohësh ishte në Kosovë, pasi që mori pjesë në natën e parë në Sanehill, ku pasi këndoi disa këngë, ajo ju drejtua publikut në gjuhën shqipe duke thënë: unë jam Bebe Regja dhe jam shumë e lumtur që jam në Kosovë për herë të parë me ju sonte. Gjakun e kemi një krejt. Bebe është e lindur më 30 gusht 1989, është një këngëtare dhe kantautore amerikane, dërsa me prej ardhje prindrit e saj janë nga Dibra. Disa prej hiteve të njohura të këngëtares janë Say My Name, In The Name Of Love, Mean To Be, Hey Mama. Ajo njihet edhe si tekst shkruese e disa hiteve botërore si që është The Monster, nga Eminem dhe Rihanna, pastaj Like A Champion e Selena Gomez, dhe tim nga Iggy Azalea.